Gjimnazin Sami Frashëri, një prej shkollave ikonike të Tiranës, do të hapë dyert për nxënësit në shtator. Në 60 vjetorin e saj, ajo do të jetë gati të presë ceremoninë e diplomimit për maturantët në godinën e rindërtuar nga fillimi, pas dëmtimeve të mëdha që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit të 2019. Kush kishte dyshime, kush u varen për kangjëlla për të politizuar edhe ndërtimin e Samiut, sigurisht që sot duhet shohë këtë kryevepër që ka dalë dhe më bukur se sa në render. Kështu që premtimi në këtë 60 vjetor të shkollës Sami Frashëri, ndoshta shkolla më e njohur në Republikën e Shqipërisë, është që ne do të bëjmë këtu ceremoninë e diplomimit, edhe shkolla pastaj zyrtarisht do të hapet në shtator ose kur do të fillojë viti i ri mësimor. Duke u nisur edhe nga prania e stafit mësimor, Veliaj hodhi idenë e krijimit të brezave të samistëve. Bashkë me drejtoreshën po mendojmë krijimin e një klubi të alumnive, pra ato që janë diplomuar nga Samiu, madje jemi vonë, por me këtë pretekst tani që kemi dhe ambiente, mund të bëjmë dhe një zonë muzeale, kemi dhe një aset jashtëzakonshëm, fiks, edhe ne mund të bëjmë një klub të alumnive ku unë besoj që e bëra pjesën time, do duhet që secili që ka qenë ke Samiu, nëse do të ndihmoj, t'i japi një dorë, nëse politikisht i mendojmë gjëra ndryshme, paktën mos na pengoj. Shkolla e re Sami Frashëri është projektuar për të përmbushur kërkesën për një kapacitet prej 1500 nxënësish, përmes 50 klasave secila me 30 nxënës.